Ilir Meta ka hequr të gjithë pasurin nga emri i tij, në letra figuron me mbiemër ndryshe, apo përgatitet për përballje me SPAK-un. Prezident Ilir Meta i akuzuar prej kohësh nga faktor të tjerë politik si një nga pushtetarët më abuzues dhe të pasur në Shqipëri, në letra sot rezulton pronar vetëm 1/4 të një apartamenti 2+1 i privatizuar në vitet 90. Kur ka deklaruar për herë të parë pasurinë vitin 2003, Meta ka deklaruar pikërisht 25% të këtij apartamenti dhe 50% të një vile në Golem, blerë sipas tij për $60,000, gati 2 dekada më vonë. Meta ka në emrin e tij vetëm 25% të kësaj banese. Por çfarë ka ndodhur me pasuritë e paluajtshme të Ilir Metës? Presidenti në prag shkarkimi nga gjykata kushtetuese i ka kaluar të gjitha pasuritë e paluajtshme në emrin e bashkëshortes Monika Kryemalli, ndërsa kjo e fundit ka shitur shumicën e apartamenteve. Një lëvizje e tillë krijon dyshime se Ilir Meta ka marrë masa paraprake për një përballje të mundshme me SPAK-un, emër i cili shkakton nervozizëm tek presidenti sa herë që ja përmendin, në një kohë kur Meta kërcënon gjyqtar, prokuror, ambasador, qeverinë, Partinë Socialiste, Partinë Demokratike, Lulzim Bashën e tjerë nga ana tjetër. Duket se ka nisur lëvizjet me kohë për t'u përballur me drejtsinë e re të cilën e ka shpallur komplot të mafjes ndërkombëtare. Një prej detajeve të dyshimta është se presidenti Ilir Meta figuron me generalitete të ndryshme në deklaratat e pasurisë. Në dokumenta zyrtare Meta rezulton me emrin Ilir Metaj, ndërsa dekretet si president dhe aktet e tjera i firmos me emrin Ilir Meta, pra pa gërmënjë në fund. Një rast ky pa precedent dhe tet i dyshimt. Në rast të një procesi penal apo kufizimi i lëvizje, një shkronjë shtuar apo hequr në generalitetet e personit ka rëndësi vendimtare dhe mund të fusë institucionet në kurse proceduriale. Por cilat janë pasurit në emrin e Monika Kryemadhit? Sot Monika Kryemadhi është pronare 100% e vilës famshme në gjirin e Lalzit, vlera së cilës vjen të mbetet një misteri madh pasi nuk është deklaruar kur në deklaratat e pasurisë. Kryemadhi ka deklaruar vetëm sipërfaqen 317 metër në katror të vilës dhe mënyrën e përfitimit që është shkëmbimi me 300 metra katror ambiente tregtare tek pallati në Laprak. Nga ana tjetër Monika Kryemadhi është bërë pronare me 1/3 e pallatit në Laprak, pra ku sot ka zyra televizion i familjes Berisha me vetëm 5 milion lek. Konkretisht në vitin 2007, Monika Kryemadhi ka blerë një sipërfaqe toke 700 metër në katror në Laprak me vlerën e 5 milion lek. Gjithur me këtë trual, Monika Kryemadhi pretendon se i ka falur vllai saj edhe 500 metër në katror tokë, duke u bërë kështu pronare e 1200 metër katror tokë. Një vit më pas, Monika Kryemadhi ka lidhur një kontrat me kompanin Agicons për të ndërtuar pallatin në tokën e saj. Kryemadhi ka përfituar disa dyqane dhe 13 apartamente. Nga viti 2014 deri në 2021, Monika Kryemadhi ka shitur 10 apartamente në pallatin në Laprak me vlerën e 1 milion dollarë. Aktualisht Kryemadhi ka dhe 3 apartamente tek pallatin Laprak, 3 njësi tregtare dhe 2 garazhe. Monika Kryemadhi gjithashtu ka në pronësi edhe 5 apartamente të tjera. Një njollëzez në pasurinë e Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit mbetet edhe vila në Golem, bler në vitin 2003. Për të bler vilën në Golem, Meta dhe Kryemadhi kanë marrë një kredi në bankën italo-shqiptare në vlerën e $60,000. 3 vjet më vonë, pra në vitin 2006, Meta dhe Kryemadhi e shesin vilën në Golem për 300.000 euro nga $60,000 që e kishin bler. Në këtë lëvizje, Meta dhe Kryemadhi shlyejnë kredin $60,000, marrin një kredi tjetër prej 200.000 euro, shtojnë edhe 200.000 euro të tjera të siguruara nga shitja vilës dhe në vitin 2010 blejnë apartamentin 400.000 euro tek rruga Barikadave në Tiranë. Këtë apartament që e kishin bler 400.000 euro në vitin 2010 e shesin në 2016 për 354.000 euro, pra 46.000 euro më pak nga sa e kishin bler. Pasuria e çiftit Meta Kryemadhi është një histori errët dhe sfidë për SPAK-un. Ndërkohë, ish ministri i ekonomisë Dritan Prifti dikur, një nga njerëzit më të besuar të Ilir Metës, ka deklaruar se Meta është pronar i një rjeti dyqanesh, kompleksesh, guroresh, biznesesh e të tjerë, por që i ka kaluar në emra të tjerë. Meta gjithashtu është përfolur për largimin e shumave të mëdha parave jashtë vendit.